mi pe Allahut azza wa xhel në tre mënyra. E para, i bëjmë do Zot na furnizo me furnizim halal. E dita, me vepër. Allahu thot walau anna ahlul qura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Sikur banorët e një fshatit kishin pasën devotshmëri, takwallak, na do t'i kishmi furnizu ato me begati pi tokës edhe pi qiellit. Për atë një njeri, tha shkum të një hoxhë, kishmi në hindi. Një hoxhën tonë në hindi. Këndeh lëvi e kënë gjithë. Tha ku shkua të hoxhë, pi thamë, po hoxhë tha, a bon shtrejt me jetu, u shtrejtu në molli. Së kur tash? Tha, a di pse a shtrejtu molli? A di tha pse a e shtrejtu eksistenca, a bo zorë me jetu, a di për shka? Tha për çka këse keni zonë, tha ju me peshu pak të Allah. Ndëgjoni, tha. Allah e ka një peshore, e ka një peshore, një kandarë, me dion. Ku të peshoni ju ranë, lirojnë qmimet. Letë bëhet me jetu. Na ku të bimë zaif me imon, shka, ranohet qmimet, bëhet zorë me jetu. A kini qef ju tha mi liru qmimet, tha tut një Allah. Ku të tut është Allah, ranohet ti, qmimi shkon bin lirim, rima e zbritin, ujin zbritet, pëllëk që në Allahu azzu gjellë, në të naun. A ka mundës? Pra ajkë pra ta në thanë pejgamberit Allahu një ditë, thanë, ja Rasul Allah, sahabët, shokë të pejgamberit, i kanë tutë Allahu. Thanë, ja Rasul Allah, tha, kena një problem, një halë, thanë në tregë. Qëfar halë dhe kini në tregë? Tha, s'po dim, më helbet, thë mos pëhim gjuna për qmime të artikujve që pishesme. Tha, a ban një ditë ti me kalu, edhe me thëngruni ishit në qëkaq, urmë që në qëkaq, misrin ishit në qëkaq, elbin ishit në qëkaq, ba në ka një qëmim natë në një mrahat. A di që ka tha pejo meri së Allah? Tha, aji që i përcakton qëmime të është Allah. Aji cili i përcakton qëmime të është Allah. Kur allë qëshin për këtë këtë? Kur s'ka s'komje, edhe lipët në trekë shumë, hip qëmimi. Apo? Kur ka bollok, ben qëmimi. Për këtë rasi, Allahu azza wa xhel thot, ju riskin, për ju ardhë, dunim ju tutë Allah, me punë. Dhe thot Allahu në Kurani Kerim, walau annahum aqamu at-taurata wal injil, wa ma unzila ilayhim min rabbihim, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Thot, si kur ata ta kishin zbatu, i thate librit, Tevratin, Injilin, të kishin punu që ka thonë Allah, dhe të kishin punu me Kur'an, ta kishin hunger mbi kokat e tyre, dhe kishin hongër nën komët të tërë. Ka thonë biko ka të tërë, tha kishin hongër pëjmat me bëllëk. Mollat ishin thi degët pi mollë. A ki patë një vetë, molla full, plët. Edhe këtë molla gjitë të rebelumë se s'ka këtë qmimë si vetë. Apo, dhe një vetë, brima. Apo, kërrimën mollën. Apo, zbojë. A dohë, të kejtë ndohë. Pëjmë për gjdo vetë ndohë. Allahu azza wa xhel me të kallu se, unë jam a i cili e bajnë pëjmë. Jo ti. Ti atë gjëditën fëtonë në rrija, këtën jam të e pritë fëtonin të rrija. Dhe i zanjoni kështë të hinë në rarë. Ullet në rarë, po përshonë edhe pikëshirë. Degët e mdojë, harra, për di mo që i bonë. Ama harra që ka të vullë. Po është, kështë e mejlë në hotinë në njoni. Losë e vogëllë gjitha të tinë. Thot, ja Allah. Thot, pse këtu Allahu Azza wa Xhel se ka bon hotini në arë, e arën në hotin. Se lozë, si pas lozë, lozë e vogël, lozë e vogël, arën e vogël. A më gjitha jo arë, ha? A hotini, imam në tokë, arën i ka qërën në arë. To ne i t'i be një arë, tokë në krije. A, thot, ja Arab t'i edhe një këmetin, mu paskon hotin, s'kisha metën në gjashë. Me pasra hotini në krije, qëka u make? A, u opsht në unë. Për këtë asë i Allahu Azza wa Xhel din që ka banë. Thot, ato si kur ta kashin praktiku të vratin, një gjinë dhe Kur'anin, do të kishin ongër në bikokat e tirë. Do të në pëjmë me bollëk. Dhe frite, frute dhe frite, dhe frite të bollëk në komë të tirë. Allahu Azza wa Xhel do patlizionat, specat, i kështë të thonë Allahu me bollëkë.